Rikthehem këtu në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni me Candy. Tani ka ardhur koha për bisedën në studio. Në fillim të emisionit paralajmërova një bisedë në studio me të cilën do të përcjellim forcë, do të përcjellim një mesazh mbi të gjitha për humbjet që kemi në jetë. Zakonisht humbim njerëz dhe duhet jemi të fortë për veten, për ata që na kanë lënë dhe për rrethin dhe për ata që na shoqërojnë gjatë gjithë kohës. Jeta është e tillë, shumë raste është e padrejtë dhe njerëzit që i duam më së shumti na lënë. Në kuadër të kësaj bisede sot do të bisedoj me zonjën Sama Beraktari Gjergji, e cila ka pasur një humbje gjatë këtyre ditëve dhe gjatë këtyre javëve. Do të ndalemi pikërisht te kjo bisedë dhe do të gjejmë forcën tek ajo. Përshëndetje. Përshëndetje, Shpend. Faleminderit shumë që jeni në studio sot. Faleminderit edhe juve për ftesën. Si jeni fillimisht, nëse mund ta bëj këtë pyetje? Oh, kjo pyetje është shumë e rëndë për mua se çka më thon me humb një njeri që e ki dashur shumë, është shumë e vështirë me për. Ka shumë njerëz të tillë, të cilët humbin njerëz dhe e gjejnë forcën dikush më herë, dikush më vonë, dhe pse shumë e vështirë me u gjetë forca. Zoti Sarem ka qenë i njohur për publikun dhe gjithë ndoshta jemi prekur dhe ka qenë shumë i njohur, jemi prekur nga humbja e tij, po ndryshe jeni prekur, jo ndryshe janë prekur fëmijët, ndryshe është prekur i gjithë farefisi, familja në përgjithësi. Tregon pak si kanë qenë këto ditët e fundit, ndoshta 2 muaj të fundit ka qenë në Shtetet e Bashkuara, ku keni kërkuar edhe shërim. Tregon pak si kanë qenë këto 2 muaj, para se të ndalim tek disa kujtime dhe tek disa mesazhe që keni marrë. Faktikisht, 2 muajt e fundit kemi qenë bashkë në trajtim. Publiku e din, do më tonë, nuk është hira parë që e tregoj që unë vuaj prej kancerit, është hira tret vitin e kalum që më shfaq. Edhe forca jam, shtytja jam për jetë, ka qenë serimbi. Dhe me thonë, unë kur kom ra prej smundjes tem, ajo kanë shtytja jam me jetës. Që më ka thonë, ti e fort, ti nuk u zënë më dorzu, edhe ti nuk u zënë mi alëshu venin dikuj tjetër një jetë tem. Dhe me thonë, jo këto 3 jatë që gjdo herë se rembi mi ka thonë, kur unë nuk ka raset që nuk muj mu qu prej shtratit, edhe si rembi u kënë ajë që më ka shty. Ka thonë, hajde, doj me dollë, doj me shku, doj me bo. Smundja e rembit faktikisht ka fillu para 15 vjetë, po që nuk e kemi ditë qka saksisht ka. Ajo që jemi ballafaqu të dytë me smundje shumë, me që na ka randu, do më thënë mas shumë ti, u kënë shkurja jam në trajtim në Austri, për 7 muaj, që u ktheva pa rekomandim të mjekve që u mërzita, edhe në momentin kër u ktheva, unë e gjitha se rembin në spital. Dhe me thonë për 7 muaj, nuk e kisha po, se kur erë se rembi, unë isha në rezatime, erë me vojzën një jovë, edhe me djolin, po unë nuk kom pas mundësi me dolë mu taku. Edhe ta më mërë u ktheva, do më thënë nga mërzia nga jo, pa i kry gjitha trajtimet, kur ktheje me gjoj se rembi një dit para se me ordone, se rembi pikrisht në komun, shkon për një kërkis diçka, edhe kam bit aty. Do më thënë prej marsit të 2018-ës, ne si qift asë një sekund s'kemi qenë. Jemi ballafaqu, mu i me thonë që të ditë me... Ju zonë, keni pasur edhe humbje tjera një jetë. Po. Të cilat kanë qenë shumë tronditëse dhe kanë pasur impakt shumë të madhë në vazhdimin e tesës uaj, por asë një impakt sa ka pasur vdekja e bashkëshortit, të më cilin më ere diskutuam dhe thatë vetëm burë nuk e kam pasur. E kam pasur shok, e kam pasur shpirt binjak, e kam pasur gjithë shka. Këto 3 dekada, po thuaj se sa keni qenë bashkë, kanë qenë të shoqëruara me shumë momente të mira, me shumë kujtime të bukura, të cilat ju edhe keni pasur dëshirë dhe një vullnet shumë të madh t'i ndani edhe madje në rrjetet sociale. Nuk keni kursyer as pak as me fotografi, as me video, dhe të gjithë po thuaj se që ju kanë përcjellur, kanë mujtë me pa dhe pasur lakmi, jetën dhe ndoshta gjithat energjin pozitivi që keni përcjellur po thuaj se 3 dekada. Tregon pak si kanë qenë këto 3 dekada, vështirë është një përgjigje, sepse... Me full për jetën, thash, me qenë 27 ditë me një person kur e dënë, është një mrekulli. Me qenë 27 muaj, ki që ka të regonë.
Po me qenë 27 vjetë, me forcu një martis, mi pas dy diamant, që mu, sere mi kalon dy diamant, për dashnin që e kemi pas, a i sot, dhe me thonë, pas vetës, mi kalon dy diamant. Po, për me full për pjesën tonë, unë e mërej që duhet me bo një serial. Nuk është në shtatë gjithë jeta e që ka qenë lule, po në përgjësi kemi qenë shumë shokë, shumë të lidhën, kemi ndo të mirën e të keqen, gjithë herë kemi ndo bashkë. Gjithë herë kemi ndo bashkë. Edhe ajo sot më mungën shumë. A të kthehemi prapa në Kopak, në vitin 1996, ku jeni njoftuar, duke studiuar bashkë gazetarinë. I ketë fresk këta momentet? Gjithë shka kom të fresk me Serembin. Irda në gazetari, Serembi gjenerata parë, unë isha gjenerata dytë në shkollën pa ikonica fakultetin. Edhe aty më foli dikush, do me thonë për Serembin, qashtë shumë, unë e kom thonë edhe para prakesh një intervista tjera, filova me urejtë Serembin pa e njoftë. Kështu që, kur erë Serembi, që ma dha dorën, unë ja dhash dorën, po diqysh si me më dyshje. Po ajo shkoj, do me thonë, ko pas kohë, edhe Serembi, qaq ka qenë i mirë, qaq ka ditë. Si ta mori zemrën, hajde, si ka ditë? Si ta mori zemrën, si arishtë ndoshtë atë që... Her pas here, do me thonë, me duhet mi përmenë edhe Petritin, Petrit Musullin edhe Merita Gjunin, që janë konë krahi Serembit, pavarësisht edhe kolegë tjerë, po ata dy, edhe filloj gradualisht, në herë më thejke, mi që t'ke durë të qafa, kaluj në bashkë, e, këthë isha t'i sje për mu. Mas nej, një herë ma kishë bli një dhurat vogël, që e shfrytëzoj rastin, t'u hi unë në dirë, të me thonë, në klasës ku ishim, ma futi në gjepë, që su në këta isha, edhe me ta, edhe ajo që u konë që përfundimisht jemi lidhë, ka qenë ura policore, kohë e luftës, ishim të doja Bajrushi, Bajrush Morina, ishim ledhe dhe rasisht në nëzuni aty ura policore, kemi nejtë Ilas Bëllikbashi edhe një pjesë e stafit të gazetës shqiptare të asoj kohë, në ndërkohë Serembi mungënte. Edhe thujnë, o, me ditë Serembi që është sama këtu, kishë artë. Unë e thashë, ju, thashë se ajo është i asretit, ajo që farmen në ka quat e vjen për një me. Edhe i lazim duke të thretë në telefon. Thotë, ku jeni? Thotë, e kom ditë që ju një bashkë, musëm kini thirë. Edhe u që erë Serembi në urën policore, prej Bregu Djelit, te Plepat, diku atje, me trenirka edhe me këpuca. Qysh ka mujtë. E mbani mend edhe këtë detaj. E mbani mend shumë mirë, edhe atëherë Bajrushi më tha, dilë të atë pritet, dola prita, atë natë do me thonë prej asoj note, unë diri me një djetor nuk jo më dasë njëherë për Serembit. Qëto herë imi konë bashkë. Qëto herë? Qëto herë. Përveç së mundja, ose një vizit që a i ka shku diku, unë kem, jom kënë diku, gjithë dëherë imi kënë bashkë. Tregova që janë shumë, tre dekada për ndarë momente dhe do të përpichemi të bëjmë të pa mundër, në që të marim pak nga momentet më të lumë të ra që keni kaluar bashkë, sepse e thatë edhe vetë që janë shumë ta. Jeni me fatë sot që e quajtë diamanta, qëfar ju keni sot nga fëmijet bashkë me bashkëshortin e djerë. Tregom pak fëmijet, si e kanë përrituar, sa ju kanë gjendur afer, ka qenë e fështirë dhe për ta, po besoj po forca është dashur tjetë nga ju për ta? Fatkeqësisht, në këtë rast, fëmija kanë qenë matë forë se unë. Ndo shta dhe shëndeti, unë, ajo që më dha ma shumë, se djela ka përjetu shumë, djela ka qenë ati oferti, se në momentin kur Serembi është futë në operacion, mu më është dashë më këty dhe ditë për para, përshka këtë divizës, edhe djela për triov është balafaquve që vetë. Edhe gjitha to, të më thonë sfida atje të një pas njësh me operacionit, gjonat që ka pas gjithë të ditë mu i me thonë, ajo nuk mi ka tregu mu.
duke më kërsy, që mos me diton edhe me shpresu. A vrejshë e diçka të këdjela? Vrejshë ndë një shqetësim? Vrejshë që po të shef diçka nga ju? Djela kam shef në momentin kur më tha mam, hajde. Hajde, tha dhe mere dhe drinin. Shko, tha në ambasad, lëp viz. Thash, mam nuk e di, Bobi më ka thonë që kur të këthej na, shkojmë bashk. Po tha, ndoshta, ndikon prezenca jote të Bobi, se mje ku i kishtë thonë që thire momin. Edhe, dila për me pru punën që unë mos me kuptu, më tha, mje ku më ka thonë që nëse donë momi, unë ja bëj ftesën. Faktikisht ftesa kishtë qenë prej mjekut. Kështu që mjeku na dërgoj ftesën, unë edhe drini shkum të atit kër i ka botë 3 javë, dhe më thënë 1 javë pa vdikë, se se rembi 1 muj ka qenë kuma. Në momentin kër shkum, dhe më thënë kolegjiumi i mjekve që na kishtë bo ftesën, na të regoj për gjendje në sirimbit, që është shumë e ronë, edhe ajo që ishë ma e fështira, kur në tha që boj gotje për ma të kjeqën, që onë nuk mujta me pranu. Insisto isha atë shumë, që i thash, ato pjesë të mija, që më kanë me të mira, unë jo më gjendje, mi adhuru sirimbit, edhe fëmija, edhe nonave që ishë prezent aty, motra, një kusheri i ofërt i Serimbit që jeton në Amerikë, gjitha ta ishim në takim me kolegjumin e mjekve, po ata në thanë që, të më thonë, na e kemi botë të pamundurën. Unë insistova qaqë shumë, so që thash, du gjithë qysh me pështu kë, e që edhe diku tjetër në qofë se është jo që trajtimin që e ka posë së rembi, unë e falenderoj Zotin që nga ka dhonë mundësin me posa trajtim, që sot nuk më mbetet asë një gjo më rak që nuk ko mujt me bo për to. Kjo është një lecim. Kjo është një lecim që ju keni bërë që shka që farë keni mundur, deri dhe në momentet e fundit tjetës, sa që keni shpejur dëshirë dhe organit tjepni. Edhe organit e trupit, bashkë me fmi, bashkë me familje, imi konë gjithë familja në gjendje, se cili me dhonë një pjesë, vetëm se rembi me qenë sot njëtë. Në këtë legjë të vrash të natyres, ajo që farë është më e fështira është që së mund të bëjmë asgjë. Dhe nga njerë balafaqohemi me smundje të rënda, tha që keni kaluar të morin 3 herë dhe vazhdonit përbalëni me të dhe ende janë ato mjekimet, por që ndodhë diçka tjetër e papritur, që është ikja e bashkëshortit, edhe gjatë gjithë kësaj për ju dhe ju keni mësuar shumë, ju keni treguar fort, sot jeni zonjë shumë e fort, pavarësisht që nga brenda mundre me qenë shumë e thyër, mundre me qenë shumë e dhimshme, por që për vajza që për nëndjekin, për gratë që për nëndjekin, për njerëzit për gjithësi që për nëndjekin, ne duham të bartim forcë, duham të bartim mesazh, duham të bartim një ide që jeta vazhdan, që pavarësisht që ndodh njëtë jeta vazhdan njëtë si ka vazhduar për juve, pavarësisht sfidave, pavarësisht që sot është shumë e vështirë për të kthyer në punë, për të nisur normalitetin, për të qenë aty për fëmijët, po çfarë keni mësuar më shumë ti gjatë kësaj periudhe? Cili është çfarë keni mësuar, çfarë keni diçka që kishë dashur dëshirë me e nda, me e përqu si mesazh? Si mesazh për mu, i vetmi, të më thonë, i vetmi sen që më ka këthy, është shtatzania vojzës ta. Këta deshta me zbulu më vonë, sepse gjdoj keqë që thonë që ka dhe njëtë mirë, në pritje për më bëjë gjyshet, ashe? Po, ajo është i vetmi sen që më ka këthy, të më thonë që jëmë zgju, i ka një jo, është i vetë mi sanë që jëmë këty. Për ndryshe, jëmë konë shumë e dopt. Dhe me thonë është fëmija. Mesazhi, unë e kisha thonë që fëmija është gjithë shka që bënë për prindë. Ato që e kom po për shamull të fëmitemi, sa kanë bo, pavarësisht moshës rejt të djeles 20 vjeqare, që ka bo gjithë shka për Bobin e vetë, edhe sot ajo më ka këzu, më ka këthy, edhe mu me po, edhe pse shumë, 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 e mërë
një mërzit se kemi bo plane shumë, se rembin kur bom si gjysh, si gjyshe. Po prap jom gëzu. Këto plane do të duhet i vazhdoni, këto plane duhet i realizoni pavarësisht që ai nuk është më, këto plane duhet i qoni deri atje ku keni vendosur ju ide të bashkëta që i keni pasur. Kemi pas shumë, nuk di sa do të muj. Edhe pse tash e komendu shumë herë që unë kam o kona jo që kam e nga kjo jetë, jo se rembi. Po sëd, i lutem Zotit, vetëm edhe pak. Ta përjetoj edhe drinin, gëzimin e drinit pastaj, se tash më kam jetë si amanet, dhe më thonë, ti shofë minë, dirin cokun, drini është në vitin e 5 në Universitetin e Stomatologjisë në OB, diri këtu jam shumë e knoqne. Jam shumë i sigur që do t'ja dilni. Dhe jam shumë i sigur, sepse nëse ja keni dalur diri këtu, përbesoj që jeta ka rezervuar ende momente shumë të bukra për ju. Dy fëmi ka qëtë mirë dhe ka qëtë shëndetshëm dhe ka qëtë pranë jush. Po besoj që do të qaj edhe më tutje me lumë të rinë, si do mos ashe dhe ardhja e fëmijët njët dhe të bërit gjysh, o besoj që do të sjell një tjetër energji dhe një tjetër dimenzion tjetër tjetës, a? Edhe unë ato po shpresoj, ato po e pres, ajo më ka këthy, do me thonë, sepse një ko mendova që as trajtimin mos me vazhdu, atë shumë që u shkënjeva nga jeta. Kom pos humbje të vazhdushme në familje, prej natë e gjashtës ku e kam unë vëllon 18 vjeqar, që ka qenë shumë një vit i rëndë. Kam hubë të vajzën e tezës që e kam dashur shumë, 26 vjeqare, djalin e tezës që i kam dashur shumë, një në moshës 3, para 2 vjetë edhe ai 54 vjeqë, po tash se rembi është kulmi. Është shumë e rëndë, edhe nuk e di, ndoshta janë fëmija ata që kanë më mështi me përballu, dhe më thëmë e këto që ndryshimet, për ndryshe për mua kanë e pa përballushme. Ndalje pak tek raporti me fëmijet, si është dhe si ka qenë, sa janë si karakteri si ju, sa janë kurioz, sa janë... Si karakter, unë mëj me thëmë që djela, unë me ndoj ashtu, po edhe në përgjësi, ma shumë është si se rembi. Edhe profilin për shamëll, kër ka po diçka që ka thonë, du me bo një ndryshem, jo këto, i këmë thonë, ju, asë njerë ju se ti përngjohën shumë me bobin, edhe letjet kjo... Kjo fizik. Fizik, edhe, do me thonë, ta shë, edhe së di thëmë, që kur të shë ty, unë shë bobin. Do me thonë, gjithë shka. Drini është si karakter, ma shumë si familja, jam, ko... Po e shojmë një portret familjar shumë të bukur. Po, Drini është ma shumë si profil, si baba jem, që unë e pata një fatë 2022-sha, një vit, mu i me thoni mbrapsht për mu. Unë po këtë vit në prill, e kom humbë dhe baban, që kom pas një raport shumë të veçantë. Edhe, u kënë shumë vit i rëndë. Kur mos e pritësha një vit t'ilë. Dhe pra po dalim të kajo që jeta vazhdanë. Po jeta vazhdanë. Dhe pra po dalim që forca duhet gjindet. Ku është e kusë është? Si e keni gjendur edhe ju? Forca të fëmija. Të fëmijet? Vetëm fëmija është ai që t'jep forcë. Gjithka është fëmija. Për mu, edhe para prakesh, dhe me thone, kom pos gjdoherë, kur kemi qenë tri, për shamull, si rimbi ka pos qif shumë, edhe pse kemi qenë me fmi, me dollë. Kemi najtë, për shamull, diskotika, dirin më në gjesë. I kemi lonë fmi, unë e kom pos atë me rakon, si nonë. I të shasë rëmë, mirë, jënë ata jënë t'i flejtë, hetë se na knoqemi, adi. U kënë ajo që edhe kur unë nuk kom dashë, se rembi, hajde, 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 hajde.
edhe ajo sot mungon, thash. Mungon sot, e kam mungu krejt jetën, se kom pos forc, e kom pos kra, e kom pos gjithka. Pastaj smundja, me shumë shpenzime, se një ismut, edhe shumë, e li e mo dy, me shpenzime shumë të mdoja, po i kom pos krat, sot jom pa kra. Sot jom pa kra. Jam shumë i sigur që krat vazhdojnë i ti keni. Unë po shpresoj që... Ashtë dhimbja ma dhe ndonjërë që na bënd të mendoj që kemi humbur krat, kemi humbur gjithë shka, por jo. Sot jeni këtu, duke rëfyër, dhe duke i pas krat me veti, sepse gjithë këto humbja dhe gjithë të momente jo fort lumtura, kanë ndikuar pak edhe në personalitetin e karakterin atë si qëfar jeni sot, por forca është tek erdhja, forca është tek fëmijët, forca është tek nipa dhe mbezat, dhe gjithë shka tjetër që ka rezervuar jeta të bukur në vitet në vazhdim për ju. Po shpresoj, diçka të bukur i shola del, diçka e bukur në vazhdim, përveç trashëgimtarve, quhim, suksesin e djalit e pres, do me thonë që ta shoh, ëndrën e gjyshit, sepse ai e thuja si amanet e ka pos, baba i Serembit ka qenë stomatolog, edhe Serembit s'ka arrit me trashëgu këto, Drini e ka marë si përgjithsi, qysh fëmi, i ka thonë gjysh unë të premtoj që unë e ka me trashëgu zanotin tonë, kështu që po shpresoj është ofër, po shpresoj edhe aja manet të shkon dhe në vend, edhe se di. Një 24 orësh gjatë këtyre ditëve si po vazhdon të jetë 24 orësh, po qoni herët, çfarë po bëni pavarësisht, si po e gjeni forcën? Thom shpend për krejt këto ditë, mu më gjonë 24 orë e shtrime në shtratë. O konë, të më thonë një qoqnia që kanë ordë, më kanë thonë hajde po dolim një kafe, ose një diçka që e kanë po, më kanë shty më qu, ajo o konë, ose edhe mysafir që kanë ordë, me shprej ngushlime një herit kisha doshtë me falenderu duke unë një sprej kryeministrit për telegramin ngushëllues, shoqatën Kroaci, asociacionin e gazetarëve, kryetar të AK-s, të PDK-s, të vetëvendosjes ndryshëm, zdit as vet kush më ka dërgu telegram ngushëllues. Unë i falenderoj gjithë, sepse nuk kam pas mundësi mi u kthy, po e shfrytëzoj rastin këtu, shumë falëndirit gjithë se cilit që e ka ndohë kohën, që ka morë mundim, qoftë edhe një shkru në matë vogël me shkru, me shprej ngushëllimin, edhe pse ka pas shumë. E shenit se sa i dashur dhe sa i respektuar ka qenë, kjo duhet një tjerecim shumë i madhë, se sa shumë pun tjerë zakonshme ka bërë dhe sa shumë njerës e kanë dashur, kanë respektuar, dhe gjithë këto ngushlime, gjithë këto, gjitha njerës duke të qëndruar ofër, duhet ndjeni me fa, duhet ndjeni që kë këni pasur bashkërt. Unë jam shumë krenore. Ashtu pra. Shumë krenore që Serembi, dhe më thonë, i ka ndonë 27 vjetë martis me mu, që më ka zgjidhë mu, këto fjali dua. Unë, ajo që do të trashëgoj familjen e Serembit, po, mu i me thonë që Serembi ka qenë një person që e ka ndosh gjithë, ato e di, po që s'ka ndit kur mu i dhënu prej kërkujt, pavarësisht që edhe nëse e ka ofendu dikush. Si është me të hatrja? Asnjëherë, edhe nuk ka pas shonë Serembi me ofendu dikon. Ka qenë një tip shumë i edukum në atë aspekt. Mund të dalim dhe tek një fotografi? Sepse qenë ka një fotografi shumë e vjetër, që përkam dëshirë të marim emocionet e kësaj fotografie, para se të përfundojmë bisedë. Oh, kunorzimi jonë. Êshtë kunorzimi. Faktikisht, martesa jonë, dhe më thonë, ka qenë, ose kërë është full për martesë ndërfetore, kemi qenë qifti vetëm, ndoshta që kemi full mas shumë ti për këtë martesë. Fatë mirësisht, duke falendru familjen gjithë doherë, babën, djesë pasë,
Unë i kom pas një përkroje shumë të mirë të familjes ta, që e kemi kurorzu dashnin ton, pavarësisht fis, edhe kur jemi martu, nuk kemi këqyr ato rritet, ato gjonat, po kisha na ka thonë që nuk është problem, duhet kohë, duhet sana, kështu që në 2010-11, ashtu jemi kurorzu në kish. Kështu që një tolerancë fetare brenda një qifti, të ri, brenda një kohë, në cilën jo jitë fort hapur njerëzit, për më përballu diçka të tillë. Keni pasur fatin që dhe familja të jetë mendje hapur dhe të bashkunoj dhe të keni mbështetjen e duhur, por njerëzit ballafaqohen edhe sot me një tolerancë fetare që nuk marrin këdojn shkaku i paragjykimit dhe shkaku i mentalitetit në cilin jetojmë. Kështu që këtu nuk deshta shumë mundar sepse është shumë e vogël krahasim me çka rrëfyem sot. Por si do të jetë një mesazh tjetër që po e bartni në kuadër të kësaj interviste që as pak rëndësi feja nuk ka, kur është puna tek. Ka pas rëndësi feja as pak se kemi qenë shumë mirë, si për festa nuk i kemi pas problem, për 27 vjet Bajramin i kemi festu në Prizren. Mëse që keni pasur shumë festa? Shumë, bile edhe ne edhe para dy vite keni qenë edhe në përkryshlindje, drejt për drejt. Pikërisht. Në familjen tonë. Televizioni, pa tjetër. Po. Kam shumë kujtime, kam shumë, thash, nështë ta për momentin edhe më kanë hup. Po, e kuptueshme. Po, një jetë shumë, me shumicë, ma të mirë, po edhe sfidat. Po, unë thashë që rjetët sociale kishte aqë shumë fotografi, kishte aqë shumë kujtime që ju kishtë vendosur bashkarisht të ndani me gjitha ta që ju ndjekin, do të kemi edhe një fotografi dhe do të përfundojmë këtë rëfim. Shojmë edhe një fotografi. Jo, është Merita Gjoni, kolegja e gazetaris, është ajo që tashër si një lojmë siti, është në gazetari, faktikisht është në gazetën shqiptore, më duket. Do të thonë Merita ka qenë mësiti juaj? Merita edhe Petrit Musulli janë për kras të Serimbit që e kanë bo, do më thonë e kanë bo, i kanë thonë për kroje Serimbit afrimin tonë gjatë vitit 97. Unë falendroj shumë që erdhët së studio dhe ma besuat këtë rëfim, mua dhe emisionit, falenderoj shumë dhe shpesoj që të vazhdojni me pot njëjtën forës dhe të varti mesajnë që keni partë të diri me tani, se si duhet jemi fisnik dhe të fort mbi gjitha. Faleminderit shumë, shpend, unë nuk e di sa duhet më kënë e fort, edhe pse nuk jam shumë heq e fort. Jam shumë e sigur që jeni më e fort se sa që mendoni. Unë e po shpresoj që për fëmijët e mi, do të munduhem, do t'i premtoj diellën edhe drinin, që do të bëj çdo gjë, edhe ato që mos me ndi mungesën e Serimbit, po me qenë, të më thonë, prezent, edhe ka me qenë Serimbit çdo herë, kur kemi diçka në familjen tonë, ai ka me qenë me neve çdo herë. Faleminderit shumë, uroj që të gëzoni shëndetin e plot, në gjithë këto vite në vazhdim. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.